Ndodhemi në lagjen 6 në qytetin e Korçës, ku banorët e kësaj lagje e shprehen se vuajnë mungesën e kanalizimeve të ujrave të zeza, po ashtu dhe infrastrukturës rrugore. Kjo është pjesa tjetër e Korçës ku në qendër investohen miliona euro nga rilindja urbane, ndërsa periferia duket totalisht e brektisur. Lagji numër 6 nuk ka infrastrukturë rrugore, trotuare dhe kanalizime për ujrat e zeza. Ne duam paktën kanalit. Vetëm kanalizimin. Taksat i paguam, tu drita s'ka, lulise s'ka, vim këtu, ne kemi frikë të shkojmë me njerëzit tanë. Si që kemi lënë, si që kemi adhë, që kishë në sinë në një makina shumë, se me atyre shokën në sinë në një kërë në qikë zhavorët. Po kanalizime s'kemi, blokohet ujrat këtu, edhe me falë për shprehe, edhe ujrat e zeza. Në këtë zonë jetojnë 10 familje, të cilave u është premtuar vazhdimisht për investime, por si që tregojnë banorët, deri më sot nuk është bërë asgjë. Për çfarë ju thonë, a kanë ardhur? Po thonë, të bëjmë, të bëjmë, të bëjmë, a i qërë gjithë. Po, na thoni që do bëjmë, edhe kërkesa kemi bëjmë. Do bëjmë, sa erë në kanë thënë, sa erë kanë ikur e i marrin ato votat edhe. Por si që ndronë situata me investimet në lagjet periferike, Syri Televizioni u drejtua bashkisë Korçë. Zyra urbanistikës në këtë bashkinë nuk pranoj të flasë për kamerat, por zbardhi një të vërtet që me sa duket banorve nuk është thënë. Në zonat periferike nuk është investuar për shkak se ato cilësohen si informale dhe si të tila nuk kanë ende plan urbanistik. Për këtë arsye, si pas zyrtarve të bashkisë, nuk janë kryer investime.